kthehet pas 30 vitesh aty ku ngjit për herë të parë në skenë, para publikut të ardhshës për të përmbushur një ëndër. Ëndra ime, koncert recitali një ndër këngëtarëve më të veçantë të këngës folklorike shqiptare, Leonard Pietri. Jemi pres me data 20 maj në Pallatin e Kulturës Vetëm Duhe Lazri në Lezhë në koncertin tim recital. Mirëardhëshit, deri atëherë mirë takoftë. Repertori pasur me këngë lirike dhe patriotike do të gjeshtohet një afmir me këngëtar të mirënjohur të skenës shqiptare. Një shfaqje cilësore që sjell ritme të gëzueshme në një natë magjishme. Ju mirëpresim në datën 20 maj, ora 18, në Pallatin e Kulturës Vetëm Duhe Lazri, Lezhë, për të shijuar Ëndra Ime, koncert recitali këngëtarit Leonard Pietri.